Sot e kresni që për ju ishte një skenar i parapërgatitur dhe një akt porosie, apo një akt i nxitur individualisht nga personi i cili pretendohet që ka çrregullime psiqike dhe emocionale? Për qeni sinqert, një nga kritikat që na bëjnë publiku, ne që merreme me media, është se ne vëmë analizë për gjithçka. Këtu nuk shoh ekspert kriminalistikës, nuk jemi as prokuror as gjyqtar, nuk jemi ekspert shëndetit mendor dhe unë nuk mund të komentoj gjëra tilla. E vetëm një gjë që mund të them është për atë për cilën unë kam bindje dhe bindja ime është se akti ishte i dënueshëm dhe akti sjell pasoja dhe frika ime është pasoja që do ketë shoqërinë shqiptare. Unë kam ndjekur sot jo deklarimet e politikanëve sepse ata janë pabesueshme në tërësi. Edhe ata që po themi shprehin keqare dhe ata që shprehin motive tjera ose gazetarëve pranë politikës. Po kam ndjekur komentet e qytetarëve thjesht dhe kam parë një polarizim ekstrem, kam parë një gjunjë e cila kur e lexon atë gjuhë kupton pse Shqipëria ndodhen të ditë. Shoqëria shqiptare, shoqëri komuniste në thelbë, shoqëri bardhëzie, shoqëri e cila e shikon kundështarin e vet si armik të vendit, armik të interesit publik dhe është i gatshëm ta eliminojë kundështarin e vet politik. Dhe kështu kanë qenë rrjetet sociale sot. Kështu kanë qenë figurat publike të partive në nivel lokal. Me gjumë jashtë zakonisht tashmë. Sepse kështu ka qenë edhe gjithë shoqëria shqiptare sot, e ndarë në dy kampe që duken sikur bënin tifozëri Zotit Krasniqi. Jo, jo. Problemi është Alba se këta lloj njerëz që ne i verifikojmë dhe i shohim që kanë të lloj gjuhë, këta njerëz që vendosin për ne, janë njerëz që drejtojnë partitë lokale, degët lokale janë pushtet, drejtojnë ente publike, kanë poste vendimtare, vendosin çdo ditë për ne dhe për taksat tona, për shkollën ku ne kemi fëmijët tanë, për jetën publike dhe për gjithçka tjetër. Dhe kur ky me mentalitet antidemokratik, hakmarrës, bardhëzi, komunist, po themi ekstremist, dominon në këtë lloj shtresë vendimtare, se ky është lajmi keq për Shqipërinë. Dhe gjithashtu tani themi që ky vend është maturuar, ka njerëz lëzuar, ka elita politike, ka analistë përgatitur që nuk ka pikë vlerë praktikisht. Duket se në momente si këto janë dogma që bien edhe rrëzohen ose i rrëzojnë vetë këta zëra. Kjo është një krishtim i madh. Ky jam shetson, elementet e tjera për mua nuk kanë rëndësi të madhe. Nuk kanë rëndësi, por ne nuk mund të kalojmë pa e analizuar aktin, meqense ky është lajmi që ka eklipsuar gjithë ditën sot. Dakor, është ju ashtu mendoni, kjo është përgjigjja ime. E vetmja gjë që un pres është që prokuroria të flasë dhe organet e drejtësisë të flasin. Madje nuk dua që asnjë politikan të shprehë për dëgjoj dhe nuk dua dëgjoj, sepse janë pabesueshëm. Megjithëse ju e dini që deri tani prokuroria nuk ka folur, ka vetëm një qëndrim që erdhi nga policia ose më sakt nga zoti Rumbullaku, i cili kishte një qëndrim zyrtar dhe do ta ndjekim pas pak. Por dua të them vetëm fjalën e fundit. Po. Merrni seancat e parlamentit gjatë 2 muajve të fundit. Kanë qenë seanca nga më të turshmet në historinë e parlamentit shqiptar. Një gjunjë jashtëzakonisht ashpër, denigruese, sulmuese dhe gati thirrje për të eliminuar rivalet të ndryshëm politik. Dhe kjo politikë që ka quar shoqin shqiptare deri në këtë ditë, kjo është përgjegjëse për këtë gjë. Kështu që gjithë këto lloj që shohim sot, okay, që ardha dorë drogjitë nuk kanë pikë vlerë, ata janë fajtorë të kësaj situate, ose të incidentit ose incidente të tjera që mund kemi në tarmë, ose dhjetra incidente që nuk tregohen media se nuk janë persona publike.